Kapitulli 5. Përgjegjësitë reciproke të burrit dhe gruas. Efesianëve kapitulli 5, vargu 25. Ju burra, ti doni gratë tuaja sikur se edhe Krishti ka dashur kishën dhe ka dhënë veten e vet për të. Kështu burrat duhet i duan gratë e veta, por si trupat e tyre. Kushdo gruan, do vet veten. Bëhuni realist. Tregohet një histori për një grua që papritur u sëmur dhe vdiq. Burri i saj, duke bërë detyrën e tij, organizoi funeralin dhe shumë miqtë të afërm erdhën për të dhënë lamtumir për herë të fundit. Ndërkohë që arkivolin po e zbristin nga dhoma e sipërme, ata që po e kryenin këtë shërbim erdhën te një qoshe që ishte te shkallët. Kur ata morën kthesën te qoshja, arkivoli u përplas te muri dhe u hap. Dhe për çudinë e të gjithëve, gruaja u ngrit nga arkivoli shëndoshe mirë. 20 vjet më vonë, gruaja vdiq përsëri dhe përsëri burri, duke bërë detyrën e tij, organizoi gjithçka për të pasur një funeral të përshtatshëm. Ndërkohë që bartësit po zbrisnin arkivolin nga dhoma e sipërme dhe ju afruan qoshe së famshme, ku arkivoli ishte përplasur 20 vjet më parë, burri me kujdes i foli atyre. Kujdes ju lutem, se mos përplaseni me murin. Kjo histori tepër humoristike reflekton faktin e trishtuar se sa shumë martesa përkeqësohen deri në atë pikë ku disa burra dhe gra thjesht qëndrojnë së bashku nga ndjenja e detyrimit, dhe kur njëri partner vdes, tjetri është faktikisht i gëzuar që u çlirua nga përkushtimet e veta martesore. Më lejoni të shtoj se ndjenja e detyrës është diçka e mirë në martesë, por martesa mund të jetë shumë më përmbushëse kur ajo e ka përcen sferën e detyrimit, duke arritur në pikën kur detyrat kryhen mbi bazën e një ndjenje të fortë që personi ka për të kënaqur partnerin e vet. Një qëndrim i tillë në përmbushjen e përgjegjësive do të jetë më i lehtë kur ai është reciprok. Me fjalë të tjera, martesa e përmban përmbushjen e përgjegjësive dhe zotimeve, por nëse ato përgjegjësi merren nga të dy partnerët, ashtu siç dëshiron Perëndia, atëherë ato faktikisht do të sjellin respektin dhe dashurinë që ka një martesë e shëndetshme. Martin Luteri ka thënë një herë për martesën: "Ah, Perëndi i dashur, martesa nuk është diçka e natyrës, por një dhuratë e Perëndisë. Jeta më e ëmbël, më e shtrenjtë dhe më e pastër që ja kalon gjithë përkorisë dhe gjithë beqarisë kur gjërat dalin mirë, por djalli vet nëse nuk dalin ashtu. Është bindja ime e fortë se nëse duam të kemi martesa që dalin mirë, nëse përdorim terminologjinë e Luterit, atëherë duhet të bëhemi realist dhe të analizojmë seriozisht se çfarë përgjegjësish përfshihen në martesë sipas shkrimeve." Këtë synoj të bëj në disa nga kapitujt vijues, duke parë para së gjithash në këtë kapitull përgjegjësitë reciproke të burrit dhe gruas, dhe pastaj duke kaluar në kapitujt që vijojnë për të analizuar një përgjegjësi të veçantë për gratë dhe një përgjegjësi të veçantë për burrat. Por çfarë nënkuptoj me përgjegjësi reciproke të burrit dhe gruas? Mirë pra, për ta thënë thjesht, unë nënkuptoj ato detyra dhe përgjegjësi që duhet vinë nga secili partner. Ato janë përgjegjësi që burri duhet i realizojë 100% ndaj gruas së tij, dhe që një grua duhet i realizojë 100% ndaj burrit të saj. Këto janë përgjegjësi që duhet jenë të ndërsjellta në mënyrë që familja të funksionojë ashtu siç dëshiron Perëndia që ajo të funksionojë. Atëherë, cilat janë këto përgjegjësi reciproke? Mirpra, e para, që është themeli të gjithë të tjerave, është kjo: duajeni njëri tjetrin. Te Efesianëve kapitulli 5, vargu 25, ne lexojmë:
Burra, ti doni gratë tuaja. Megjithse kjo është një përgjegjësi që i jepet burrit në mënyrë të veçantë, siç do ta shohim në kapitullin 6, gjithsesi është përgjegjësi e barabartë e gruas që ta dojë burrin e saj. Në shtëpi, dashuria duhet të jetë ndërsjellët, përndryshe kemi të bëjmë me një shtëpi vërtet për të ardhur keq. Nuk mendoj se po egzagjeroj në këtë pikë kur them se nuk mund të ketë lumturi ose kënaqësi reale në një shtëpi ku dashuria nuk është e ndërsjellët. Besoj se Perëndia në urtësinë e tij e kupton këtë dhe prandaj ai ju jep një urdhëres të veçantë grave të reja. Te Titi kapitulli 2 vargjet 3 deri në 5 lexojmë. Gjithashtu, edhe gratë e moshuara të kenë një sjellje ashtu si u ka i hije shenjtoreve, jo shpifëse, jo robina ndaj verës së shumtë, por mësuese të së mirës, që ti mësojnë të rejat të duan burrat e tyre, të duan bitë e tyre, t'jen fjalë paka, të dlira, të kushtojnë punëve të shtëpisë, të mira, të bindura ndaj burrave të tyre, që fjala e Perëndis të mos blasfemohet. Shikoni përsëri vargun 4. Ti mësojnë të rejat të duan burrat e tyre. Ndërkohë që Perëndia u jep një urdhëres të veçantë burrave për të dashur gratë e tyre, prapë, ai e di se dashuria duhet të jetë ndërsjellët. Përndryshe, nuk mund të ketë lumturi të vërtet në familje. Kjo është mbase një pike përshtatshme për të shmangur pak nga tema dhe për të parë natyrën e dashurisë së Biblës. Një pasazh kyç në kuptimin e konceptit biblik të dashurisë është natyrisht letra e parë e Korintasve kapitulli 13. Megjithse në kontekst, tek letra e parë e Korintasve kemi palin që po i drejtohet kishës dhe dashurinë që të krishterët duhet kemë për bashkëbesimtarët, gjithsesi, fjala greke që përdoret atje është agape, e njëta fjalë që përdoret tek Efesianët kapitulli 5 vargu 25, ku burrat këshillojnë që t'i duan gratë e tyre. Dashuria agape shprehet si e durueshme, plot mirësi, pas mirë, pa krekosje, pa arrogancë. Ajo nuk është kurrë e pasjellshme ose egoiste dhe nuk kërkon hakmarrje. Ideja e apostullit Paul për dashurinë është ajo e kërkimit të së mirës për të tjerët dhe jo egoizmi. Por këtu kemi edhe një aspekt tjetër të dashurisë biblike dhe e shohim këtë të shprehur këtu tek Titi kapitulli 2 vargu 4, ku Pali përdor fjalën philandrous, një emër që do të thotë të duam burrat e tyre. Kjo fjalë bazohet e fjala greke phileo, pra dashuri, që ka idenë ngrohtësisë për kujdesëse. Në dhjatën e vjetër, fjala më e zakonshme për dashurin është termi hebraik ahabah. Kjo fjalë ka një përdorim shumë të gjerë. Ajo i referohet shpesh dashurisë së një personi për një tjetër në kuptimin e përgjithshëm dhe nga njëherë i referohet dashurisë së Perëndis për popullin e ti ose dashurisë së një buri për një grua. Gjithashtu, është po kjo fjalë që përdoret për të shprehur dashurinë seksuale dhe është përdorur shpesh për shembull tek Kantiku i Kantikëve. Kjo është qartësisht ideja prapa këshillës së Palit tek letra e parë e Korintasve kapitulli 7 vargu 3. Burri le të kryej detyrën martesore ndaj gruas, po ashtu edhe gruaja ndaj burrit. Gordon Fee shprehet kështu: fjalia thekson dy gjëra. E para, që marrëdhëniet seksuale janë si rregull brenda martesës, te vargu 3, sepse e dyta, trupi nuk është pasuria e lirë ndokujt, por i përket bashkëshortit, vargu 4. Atëherë pra, kur flasim për dashuri mes burrit dhe gruas, ne po i referohemi llojit të dashurisë që i përfshin të tri këto koncepte. Pra, përfshin dashurinë agape, me gjithçka që shoqëron atë term të veçantë, pastaj ngrohtësinë për kujdesëse, të phileo, dhe së fundmi, shprehjen seksuale të dashurisë, si te termi i dhjatës së vjetër dhe prapa komenteve të Palit tek letra e parë Korintasve kapitulli 7. Me fjalë të tjera, dashuria e burrit për gruan e tij dhe e anës sjellta
duhet të përfshi edhe kuptimin më objektiv të detyrimit dhe shërbesës vetmohuese dhe përkushtimit ndaj partnerit, por edhe aspektin më subjektiv të orientuar nga ndjenjat, e ngrohtësisë përkujdesëse dhe të dëshirës seksuale. Ka mundësi që shumë martesa të ndeshin në vështirësi, sepse çiftet e reja futen në martesë duke pasur vetëm kuptimin subjektiv, romantik, për kujdesës të dashurisë. Në këtë drejtim, ata duhet të bëhen të vetëdijshëm se shpesh një ide e tillë e kufizuar mundet faktikisht të verboj sytë dikujt përpara realiteteve të vështira dhe nganjëherë të dhimbshme që lindin në rrjedhën e jetës martesore. Në rastet e zakonshme, si mund të ketë lumturi të vërtet nëse nuk ekziston reciprociteti i një dashurie të tillë si ajo që përmendëm më lartë? Së pari, nuk mund të ketë lumturi për personin që nuk dashuron. Përse? Imagjino për një çast sikur jeni të lidhur me një person për pjesën tjetër të jetës suaj, duke shikuar nga ana tjetër e tryezës dikë që nuk sjell ngrohtësi në zemrën tuaj apo buzëqeshje në fytyrën tuaj. Imagjinoni se çdo bisedë martesore si diçka që lind nga nevoja dhe nuk zhvillohet si një ndarje hapur e preokupimeve dhe frikrave të brendshme, ku ndjenjat tuaja derdhen mbi fëmijët sepse ju nuk keni rrugë të hapur për ndjenjat tuaja me partnerin. Edhe duke marrë parasysh vetëm këto gjëra të pakta, është e qartë se nuk mund të ketë lumturi në një familje për personin që kultivon dashurinë për partnerin e vet. Së dyti, nuk mund të ketë lumturi për personin që dashuron. Përse? Sepse atje ku dashuria nuk është reciproke, ajo sigurisht do të thahet dhe do të vdes. Ashtu si që thahet një lule pa shiun dhe diellin, të cilat japin asaj ngrohtësi dhe vitalitet. Nëse dashuria nuk thahet dhe nuk vdes në rrethana të tilla, më e pakta që mund të ndodh është se ajo do të bëhet thjesht një detyrim që duhet përmbushur. Siç e përmenda më sipër, detyra sigurisht ka vendin e vet në marrëdhënien martesore. Por dashuria mes burrit dhe gruas, në kuptimin e vet më të plot, ashtu siç dëshiron Perëndia, sigurisht do të jetë më shpërblyese dhe më përmbushëse. Çfarë lloj jete familjare mund të keni pa dashuri reciproke? Një të tillë që funksionon mund të përgjigjeni ju. Kjo është e vërtetë. Një martesë mund të funksionojë edhe në rrethana të tilla, por jo siç dëshiron Perëndia që ajo të funksionojë, me ngrohtësi të ndërsjellët, me dëmshuri dhe me një shprehje të hapur të dashurisë, si ajo që lexojmë tek Antiku i Kantikëve. Duke qenë kështu, çiftet e reja dhe jo shumë të reja duhet bëjnë gjithçka që munden për të ruajtur dashurinë për njëri tjetrin në mënyrë që asgjë të mos lejohet për të ftohur, ose në fakt për ta shkatarruar një dashuri të tillë. Me fjalë të tjera, kujdes që të mos e shuani dashurinë, sidomos në vitet e para të martesës, kur fajet e vogla fillojnë të dallohen. Mendoj se është e drejtë të themi se çfarëdo njohje mund të fitojë një çift për njëri tjetrin përpara martesës, mund të mos jetë kurrë aq i saktë dhe i përgjithshëm dhe as informativ sa ajo që fitohet pas martesës dhe nga jetesa së bashku 24 orë në ditë. Si ilustrim më lejoni t'ju pyes: a ju ka hyrë ndonjëherë në një gjëmbë i vogël në gisht, kaq i vogël sa mezi shihej? Nëse ju ka ndodhur, e dini se nëse ai nuk hiqet, ai mund të shkaktojë atë që duket fillimisht si një plagë e vogël, por që bëhet më pas shumë më e madhe dhe që shkakton dhimbje. Në të njëjtën mënyrë, defektet e vogla në personalitetin dhe sjelljen e një personi mund të anashkalohen gjatë kortesë, por në marrëdhënien më intensive të martesës, nëse ato nuk trajtohen siç duhet, mund të bëhen plagë e madhe që mund ta ftohë dashurinë. Fyerjet apo lëndimet e vogla ndaj partnerit mund të anashkalohen për një farë kohë, por nëse nuk trajtohen siç duhet, ato kanë potencialin për të krijuar dhe shkaktuar mjaft dhimbje të panevojshme për çdo pjesëtar të familjes dhe mund ta shohin dhe ftohin dashurinë
sidomos në fillimet e saj. Si një ilustrim tjetër, më lejoni të marrë diçka nga bota e botanikës. Jam i sigurt se ju e dini se si një bimë e vogël, kur mbin së pari nga dheu, mund të dëmtohet lehtë edhe nga era më e lehtë. Megjithatë, ndërsa ajo rritet dhe merjet nga toka dhe energji nga dielli, bëhet më e fortë dhe me kalimin e kohës mund t'ju bëj ball edhe stuhive. Në të njëjtën mënyrë, kur një bashkëshorti dhe një bashkëshorteje u jepet kohë për të rritur në marrëdhënien e tyre, ata mund të bëjnë ball më mirë çdo vështirësie që mund të lindë. Për këtë arsye, çiftet duhet ta shtojnë karburantin në dashurinë për njëri tjetrin, duke hequr karburantin nga mosmarrveshjet. Me fjalë të tjera, ata duhet të shmangin grindjet e të zgjatura. Tek Efesianëve kapitulli 4, vargjet 26 dhe 27 lexojmë: Zemërohuni dhe mos mëkatoni. Dielli të mos perëndojë mbi natin tuaj dhe mos i jepni vend djallit. Shikoni përsëri vargun 26. Dielli të mos perëndojë mbi natin tuaj. Burri dhe gruaja duhet të jenë të kujdesshëm që ta shuajnë grindjen po atë ditë që ka filluar. E mbaj mend se si adoleshent e kisha për detyrë pas shkollës 2 herë në javë që të kujdesesha për kopshtin ton. Gjatë pranverës dhe verës, kjo përfshinte heqjen e barrave të këqija nga shtrati i luleve. Më dukej se pavarësisht sa shpesh i hiqe ato barra të këqija, ato thjesht rishfaqeshin dhe shpesh tundohesha për ta bërë këtë punë më rrallë. Mirpo, nëse barrat e këqija në kopësht nuk hiqen kur dalin për herë të parë, atëherë atyre u jepet më tepër mundësi për t'i futur rrënjët e tyre më thellë në tokë dhe është më e vështirë që t'i heqësh qafe. Në të njëjtën mënyrë, grindjet, edhe të voglat, që lejojnë të vazhdojnë ose thjesht maskohen me anë të heshtjes, i fusin rrënjët e tyre më thellë në tokën e një marrëdhënieje dhe bëhet më e vështirë për t'u zgjedhur dhe me kalimin e kohës kanë potencialin për të penguar rritjen e dashurisë mes burrit dhe gruas. Nëse problemet nuk trajtohen me efikasitet, atëherë ato thjesht përkeqësohen. Dhe në fakt, ndërkohë që lindin probleme të tjera, problemet shtohen mbi njëri tjetrin. Dhe ndërkohë që këto gjëra të vogla rriten në numër, çifti thjesht mund të lodhet nga këto tensione të pazgjidhura. Shtrati i luleve mbushet gjithnjë më tepër me barra të këqija dhe dashuria dal nga dal mund të vdes. Apostulli thot, dielli të mos perëndoj mbi natin tuaj. Shkullini problemet e vogla kur ato lindin dhe lejojeni dashurinë që të rritet. Kjo mund të përfshi komunikimin e shqetësimeve apo lëndimeve të njëri tjetrit dhe kërkimin dhe marrjen e faljes. Kjo do të përfshi të qenë të dëruar me njëri tjetrin dhe lutjen së bashku për forcën dhe urtësinë e Perëndisë në martesën tuaj. Respektoni njëri tjetrin. Përgjegjësia e dytë reciproke për burrin dhe gruan është respektimi njëri tjetrit. Te Efesianët kapitulli 5 vargu 33 lexojmë: Dhe gruaja të kujdeset që ta respektoj burrin e saj. Për anën tjetër të kësaj monede, Pali shkruan tek letra e parë Pietrit kapitulli 3 vargu 7. Ju burra, gjithashtu jetoni me gratë tuaja me urtësi, duke çmuar gruan si një enë më delikate, dhe nderoni, sepse janë bashktrashëgimtare me ju të hirit të jetës, që të mos pengohet lutja juaj. Tani dua ta tërheq vëmendjen tuaj te dy fjalë që apostulli Pal i përdor në këto pasazhe dhe duhet të them se versioni shqip i Biblës e shpreh bukur ndryshimin. Tek Efesianëve kapitulli 5 vargu 33, grave u thuhet që t'i respektojnë burrat e tyre. Në greqishtën origjinale, fjala e përdorur është phobetai, nga phobeo,
që do të thot frikë. Në kontekstin e vetë, ajo ka kuptimin e respektit ose frikës nderuese. Tek letra e parë e Pietrit, kapitulli 3, vargu 7, fjala greke e përdorur është timon dhe ka kuptimin nder. Kjo fjalë timon përdoret tek Mateu kapitulli 27, vargu 9, me kuptimin duke e vlerësuar Krishtin me një çmim. Në Oxford English Dictionary, kuptimi parësor i nderit është të kesh respekt të lartë dhe në fjalorin Shqip, të kesh respekt të veçantë. Prandaj, gratë duhet i respektojnë burrat e tyre, ndërsa burrat duhet kenë një respekt të lartë ose një respekt të veçantë për gratë e tyre. Mendoj se kjo është e vërtet e mrekullueshme. Vetëm Perëndia në urtësinë e tij pafund mund ta mendonte diçka të tillë, që një respekt më i lartë ose një respekt i veçantë i duhet dhënë enës më të dobët dhe më delikate. Shikoni përsëri tek letra e parë e Pietrit, kapitulli 3, vargu 7. Ju burra, gjithashtu jetoni me gratë tuaja me urtësi, duke e çmuar gruan si një enë më delikate dhe e nderoni. Në ekonominë e njerëzit është i fortja i që kërkon respekt, ndërsa në ekonominë e Perëndis është i dobti, ai që meriton respekt të lartë, një respekt që është brenda dëmshurisë dhe përkujdesjes me dashuri. Natyrisht, respekti, edhe pse gjithashtu është një detyrë që duhet përmbushur, bëhet shumë më i lehtë nëse fitohet. Jam i sigurt se do të jeni dakord me mua nëse ju them se është e vështirë të respektosh dikë që nuk e meriton këtë gjë. Është e vështirë të respektosh dikë që thot dhe bën gjëra që janë të pahijshme ose edhe lënduese. Prandaj, është tepër e rëndësishme që burri dhe gruaja të sillen ndaj njëri tjetrit në një mënyrë që meriton respekt. Mbi këtë pikë, John Angel James thotë: vlera morale është një nga mbështetjet më të forta dhe nga rojat më të mira të dashurisë. Dhe një masë e madhe përsosmërie nuk mund të mos e prodhojë një vlerë të tillë. E thën thjesht, kjo do të thotë se sjellja juaj ndaj partnerit duhet jetë sa më shumë që t'jetë e mundur, sjellja juaj më e mirë. Kjo nuk është një detyrë lehtë. Në marrëdhënien e martesës, çifti do ose duhet ta njohë njëri tjetrin më mirë se sa njohin çdo njëri tjetër. Dhe në vetminë e shtëpisë dhe në intimitetin e jetës martesore, aspektet më negative të karakterit të një personi nuk mund të mbeten të fshehta. Gjërat të pahishme do të dalin në pa, dhe çdo pjesë e sjelljes mëkatare ka potencialin për ta dëmtuar respektin e çiftit për njëri tjetrin. Prandaj, një çift duhet të bëjë çdo përpjekje për të fituar respektin e partnerit me anë të një sjellje që ka përsosmërinë më të lartë morale. Partnerët mund të ndihmojnë njëri tjetrin që të krijojnë respektin e ndërsjellët. Nga njëra anë, jini të sinqert me partnerin për mëkatin që shihni në sjelljen e vet. Është e domosdoshme që kjo të bëhet duke mbajtur një qëndrim të dashurisë dhe shqetësimit të vërtet për partnerin, dhe jo thjesht për të fituar pikë. Ne të gjithë duhet të bëhemi të vetëdijshëm për tendencën fariseike brenda nesh, për të parë lëmishtën në sytë e tjetrit, ndërkohë që nuk arrim të shohim traun në syrin tonë. Përkundrazi, me dashuri i tregoni partnerit mëkatet dhe defektet që ka, dhe nxiteni drejt përmirësimit të stilit të jetës së krishterë me anë të fuqisë si një shembulli të shenjtë. Paralajmëroni kur të ndohet, ngushëllojeni në vështirësi dhe ndihmojeni në çdo mënyrë në ecjen e krishterë. Një sjellje e tillë dhe shpreha praktike dashurisë për partnerin do të jetë një ndihmë mrekullueshme për të ndërtuar respektin e ndërsjellët. Kaloni kohë cilësore së bashku. Ne i gjejmë bazën për përgjegjësinë tonë të tretë reciproke tek fjalët e urta kapitulli 27, vargu 8,
kur lexojmë. Si zogu që endet larg fëlesë së tij, kështu është njeriu që endet larg shtëpisë së tij. Tani, duke kujtuar se çfarë është shkruar tek Zanafilla kapitulli 2, pra njeriu do të braktisë baban dhe nënën e tij dhe do të bashkohet me gruan e tij, dhe asaj që sapo kemi lexuar nga fjalët e urta, mendoj se është e drejtë të thuhet se çifti i martuar duhet jenë shok jete që ecim bashk, flasim bashk dhe kalojnë kohë cilësore së bashku. Së pari, një fjalë për bashkëshortet dhe për bashkëshortet e mundshëm. Fatkeqësisht, ka shumë burra të rinj të cilve u pëlqen më tepër të kalojnë kohë në ndonjë vend tjetër sesa në shoqërinë e grave të tyre. Kjo mund të shihet qartë në mënyrën se si e kalojnë ata kohën e lirë. Për shembull, të rinjt e martuar kalojnë më tepër kohë në kafene lokale me shoqërinë duke pirë kafe sesa me gratë e tyre. Kur Perëndia thotë, nuk është mirë që njeriu, pra burri të jetë vetëm, mendoj se është e drejtë të presupozohet se kjo gjithashtu nuk do të thotë se nuk është mirë që ndihmësia e burrit të jetë vetëm. Besoj se të rinjt po dështojnë në përgjegjësinë e tyre të dhënë nga Perëndia si bashkëshort dhe si jetër, kur ata janë më shpesh jashtë me shoqërinë sesa në shtëpi me gruan dhe familjen që Perëndia ua ka dhënë atyre. Më lejoni të bëj pyetjen. A mundet një burr të përmbush përgjegjësitë e tij ndaj gruas dhe familjes nëse ai është rrallë në shtëpi? A mund ta ndihmojë ai gruan që të drejtojë shtëpinë e tyre? A mund ta udhëzojë ai familjen e tij në fjalën e Perëndis dhe të jetë një shembull i perëndishëm për ta nëse ai është rrallë gjatë këtyre orëve kur është zgjuar? Mbani mend, gruaja u dha për të ndihmuar burrin, jo për të qenë skllavja e tij. Fjala e Perëndis thotë: si zogu që endet larg fëlesë së tij, kështu është njeriu që endet larg shtëpisë së tij. Duke komentuar mbi këtë varg, Matthew Henry vë në dukje tri gjëra të rëndësishme. Së pari, kjo është marrëzi. Burrat të tillë janë si një zog budalla që kërcen nga dega në deg, por nuk pushon askund. Së dyti, kjo është e rrezikshme. Zogu që endet është i ekspozuar ndaj rreziqeve, ashtu si edhe burrat janë të ekspozuar ndaj tundimeve dhe bëhen prej e lehtë. Së treti, kjo është neglizhencë. Ashtu si vezët dhe zogjtë vegjël neglizhohen dhe ekspozohen ndaj rrezikut nëse nuk kanë prarë në syrin e kujdesshëm të zogut prind. Ashtu është edhe familja e burrit që endet larg shtëpisë së tij. Si përmbledhje, Matthew Henry thotë: atyre që u pëlqen të enden, e lën punën e tyre në shtëpi të pabërë. Është shumë e rëndësishme që burri i martuar të kalojë kohë mjaftueshëm në shtëpi me gruan dhe familjen e tij. Matej, është e rëndësishme që një burri i martuar të kalojë kohë cilësore në shtëpi. Nuk mjafton të jesh në të njëjtën çati me gruan dhe familjen tënde. Mënyra se si e kalon kohën me ta ka rëndësi të madhe. Më lejoni t'ju jap disa shembuj nga vëzhgimet që kam bërë në Irland. Së pari, ai e kalon kohën duke bërë orë shtesë në punë. Me fjalë të tjera, burri vjen në shtëpi nga puna në kohën e dur, le të themi në 5:30 në mbrëmje, por ai sill me vete një mal me punë në shtëpi. Kështu, në vend që të kaloj kohë me familjen e tij kur është në shtëpi, ai e kalon kohën duke bërë punë shtesë. Nëse ai nuk e ka turirin të zhytur në ndonjë punë shkresore, atëherë atë mund ta gjesh duke vështruar ekranin e një kompjuteri për orë me radhë. Së dyti, ai e kalon kohën duke parë televizor, sidomos sport. A mund të jetë kjo pika më e dobët e burrit? Në sa shtëpi, kur ajo ndeshje e rëndësishme futbolli po jepet në televizion, ne e gjejmë gruan gati për të kaluar në një krizë nervore me fëmijët që çirren me të madhe, ndërkohë që burri arri ulur atje me turin të ngjitur pas ekranit të televizorit. Nuk mjafton që thjesht të jemi në shtëpi së bashku. Vëmendja e dur dhe koha cilësore i duhet dhën gruas dhe fëmijëve që janë vendosur në kujdesin tënd. Kjo mund të përfshijë një natë familjare të veçantë,
një herë në javë. Domethënë, një natë e caktuar posaçërisht në mënyrë që gjithë pjesëtarët e familjes të mund të kalojnë kohë cilësore së bashku, mbase duke dalë për një shëtitje ose për lojra në park. Kjo mund të përfshijë gjithashtu një natë duke luajtur lojra, ose duke treguar histori, ose duke parë një video së bashku, shoqëruar me disa ushqime të lehta. Fëmijët rriten shumë shpejt dhe pa e kuptuar, ata largohen duke bërë gjërat e tyre me miqtë e tyre. Shfrytëzojeni kohën me ta në maksimum, tani që keni mundësi. Më lejoni tani që t'u drejtohem vajzave të reja. Tek Titi kapitulli 2 vargjet 3 dhe 5 ne lexojmë. Gjithashtu, edhe gratë e moshuara të kenë sjellje ashtu si ju kajhije shenjtoreve, jo shpifëse, jo robina ndaj verës së shumt, por mësuese të së mirës, që t'i mësojnë të rejat të duan burrat e tyre, të duan bitë e tyre, të jenë fjalpaka, të dlira, të kushtohen punëve të shtëpisë, të mira, të bindura ndaj burrave të tyre, që fjala e Perëndis të mos blasfemohet. Nga gjithë gjërat që u thuen këtu grave të reja, dua t'u tregj vëmendjen vetëm te njëra që lidhet direkt me çështjen e fjalë. Gratë e reja duhet u kushtohen punëve të shtëpisë. Vargu 5. Tani, në këtë pikë un jam në një territor të rrezikshëm. Në këtë pikë sapo kam shkelur në një fushë të minuar. Pse? A vjen kjo nga që fjala e Perëndis nuk është e qartë? Jo. Ajo është shumë e qartë. A vjen kjo nga që un tani do të them diçka të kundërt me fjalën e Perëndis? Jo. Un thjesht do të lë fjalën e Perëndis të flas për veten e vet. Un jam në territor të rrezikshëm, sepse mendimi feminist ka infiltruar në kish dhe ka shtrëmbëruar fjalën e Perëndis, aq sa ajo nuk njihet më. Si fëmijë të Perëndis, ne duhet jemi besnik ndaj fjalës së Perëndis dhe ne nuk po tregojmë besnik ndaj fjalës së Perëndis nëse pranojmë vetëm ato pjesë që na pëlqejnë. Perëndia thot se gratë e reja duhet u përkushtohen punëve të shtëpisë. Kjo është shumë e qartë. Nën teksti është se gratë duhet kalojnë kohë cilësore në shtëpi. Në fakt, unë do të shkoja deri aty sa të thoja se prioriteti i tyre duhet jetë që ato të jenë shtëpiake dhe jo punëtore me rrog diku. Ka shumë parashtrues të fjalës së Perëndis në kohën tonë që besojnë se një kuptim i tillë i këtij pasazhi vjen më tepër për shkak të ideologjisë së shtresës së mesme të shekullit të 19 sesa prej analizës biblike. Nuk jam i sigurt nëse mund ta anashkollojmë këtë pasazh kaq lehtë. Sigurisht, është e qartë se Pali nuk thot grave të qëndrojnë të mbyllura në shtëpi. Në fakt, pasazhi para nesh tregon se gratë duhet të ushtrojnë dhuntit e tyre, sidomos në dishepullimin e grave më të reja. Fjalët e urta kapitulli 31, vargjet 10 deri në 31 në veçanti, e bëjnë shumë të qartë se një grua mund të merret edhe me punë të tjera, edhe se ajo në fakt duhet jetë person shumë aktiv, si brenda, ashtu edhe jashtë shtëpisë. Megjithatë, mbase një nga rolet më të rëndësishme që Perëndia u ka dhënë grave, është që ato të jenë bashkëshorte dhe nëna, dhe e thënë më në përgjithësi, shtëpiake. Një pjesë e madhe e pasazhit tek fjalët e urta kapitullit 31, vargu 10 deri në 31, merret me rolin e gruas virtuoze në shtëpi, dhe është interesante, jo vetëm për ata që thonë, por edhe për ata që nuk thotë. Aty nuk përmenden të drejtat apo ndjekja interesave të saj vetjake, dhe as burrit nuk i jepet detyra për të marrë me punë të shtëpisë. Marrja me punë të shtëpisë është detyra e Perëndis për bashkëshorten dhe për nënën. Nuk duhet të dalim me përfundimin e gabuar se Bibla është kundër idesë që gratë të kenë një rol jashtë katër mureve të shtëpisë. Edhe letrat e Palit, edhe fjalët e urta e bëjnë të qartë se ato lejohen për këtë, por nuk duhet të dalim as në konkluzionin se shtëpia mund të neglizhohet në favor të zgjedhjes së karrierës. Në çfarëdo roli mund të përfshihet gruaja jashtë shtëpisë, ai nuk duhet ta pengojë atë në rolin e saj si bashkëshorte, nën dhe shtëpiake.
ne duhet të kuptojmë se theksit e shtëpia është thelbi i pasazhit tek fjalët e urta. Ktu pra kemi çelësin për çeljen, nëse një grua dhe një nën duhet të punojë jashtë shtëpisë. A është kjo me përfitim për familjen e saj? A e ndihmon burrin e saj në thirrjen e tij? Dhe në lidhje me këto dy të parat, a u sjell kjo ndonjë gjë të mirë të tjerëve? Të dy, si burri, si siguruesi kryesor i të ardhurave për familjen, edhe gruaja, si siguruese të ardhurash dhe si shtëpiake, duhet që për shkak të detyrimeve ndaj njëri tjetrit, të kalojnë kohë cilësore në shtëpi. Bashkëshorte, nëse puna juaj po ju largon nga përgjegjësia kryesore si bashkëshorte dhe nëna, atëherë, mbase duhet të uleni përpara Perëndis me një Bibël të hapur dhe me një zemër të hapur dhe t'i kërkoni Perëndis që t'u ndihmojë për të rregulluar jetën tuaj. Bashkëshort, ideja e botës për burrin dhe ideja e Perëndis për burrin janë në kundërshtim me njëra tjetrën. Ideja e botës për burrin është ajo e një burri të fortë që i shmang përgjegjësitë e tij në shtëpi në favor që të kaloj kohë me shoqërinë. Ideja e Perëndis për burrin është ajo që ai të përmbush përgjegjësitë e tij të dhëna nga Perëndia ndaj familjes së tij. Të mos ketë frikë që t'i bëj duart pis, duke ndërruar pelenat e papastra, dhe të mos ketë frikë që t'i pastroj duart, duke ndihmuar në larjen e pjatave. Kjo nuk do të thotë se burri ose gruaja nuk mund të dalë jashtë në mbrëmje me shoqërinë e vet. Kjo thjesht do të thotë se gjykimi i shëndosh duhet të mbizotroj dhe përgjegjësit duhen përmbushur që familja të funksionoj mirë, ashtu si që Perëndia dëshiron që ajo të funksionoj. Jeni të duruar me njëri tjetrin. Çështja e durimit është një çështje që e gjejmë si një parim të përgjithshëm që duhet zbatuar nga të gjithë. Tek letra e parë Korintasve kapitulli 13, Pali shkruan gjërësisht mbi temën e dashurisë dhe mes karakteristikave që ai përdor për ta përshkruar atë, ai thotë: "Dashuria është e durueshme." Përsëri, tek Efesianët kapitulli 4 vargjet 1 deri në 3 ne lexojmë: "Unë pra, i burgosur i për Zotin, ju bëj thirrje që të ecni dënjësisht sipas thirrjes për të cilën u thirret, me çdo përulësie zemërbutësi, me durim, duke duruar njëri tjetrin në dashuri, duke u përpjekur të ruani unitetin e frymës në lidhjen e paqes." Nga konteksti i dy pasazheve, është e qartë se ky është një parim dhe një detyrim që ne e kemi ndaj çdo kujt, kryesisht ndaj vëllezërve dhe motrave në Zotin, por edhe ndaj armiqve tan. Nëse është kështu, atëherë, sa herë më tepër duhet që burri dhe gruaja ta shprehin durimin ndaj njëri tjetrit si miku më i mirë që Perëndia i ka dhënë secilit? Por megjithatë, në shumë martesa mungesa e durimit është e dukshme. Sa herë ka ndodhur që kur një burr ka kaluar një ditë shumë të keqe në punë, ai ka mundur të qëndrojë qetë në mes të vështirësive, por vetëm derisa pa shkuar në shtëpi. Atëherë, mbase nga që darka nuk është gati në kohë, ose mbase energjia elektrike ikën, sapo ai ulet për të parë lajmet, ose ndonjë program të parapëlqyer, ose për ndonjë arsye tjetër diçka nuk shkon siç duhet, çfarë ndodh? Gjithë acarimet e ditës derdhin një shfryrje zemërimi kundër gruas dhe fëmijëve. Madje edhe qeni mund të marrë ndonjë shkelm. Në kohë të tilla, është mirë të mos harrohet se dashuria është e dëruar. Lërini acarimet e punës në vendin e punës dhe ushtroni durim të perëndishëm në familjen tuaj. Do të ishte tepër naive të sugjerohet ose të lihet përshtypja se një acarim nuk do të lindë në familje vet. Natyrisht që do të lindë. Është pjesë e natyrës sonë mëkatare që burrat nganjëherë do të bëjnë gjërat që i irritojnë gratë, dhe gratë nganjëherë do të bëjnë gjëra që i irritojnë burrat e tyre. Si që vura në dukje në kapitullin e më parshëm, çiftet e reja duhet të futen në martes duke mos harruar se ato nuk po martohen me një ëngjël.
Një shoku im ka treguar një histori për një burr që thoshte sa ishte martuar me një ëngjël. Ndaj kësaj, shoku i tij u përgjigj: "Ti je me fat. Gruaja ime është ende gjallë." Realiteti është se çdo martesë është bashkimi i një fëmije mëkatar të Adamit me një tjetër fëmijë mëkatar të Adamit. Në këtë realitet të fiksuar thellë në mendje, ju do të përgatiteni për të takuar dhe për të pranuar disa papërsosmëri në sjelljen e partnerit tuaj dhe të pranoni se edhe ju gjithashtu jeni i papërsosur dhe do të bëni gabime. Mendoni për këtë gjë në këtë mënyrë: për shkak se ju nuk jeni i përsosur dhe bëni gabime, partneri juaj duhet jeti duruar me ju. Prandaj, edhe ju duhet jeni duruar me partnerin. Dashuria është e durueshme. Durimi mund të shfaqet shpesh si diçka pasive, por nuk është patjetër kështu. Ideja që krijohet zakonisht është kjo: burri punëtor kthehet në shtëpi nga puna, por sheh se darka nuk është gati, prandaj në përpjekjen për të qenë i duruar, ai merr gazetën ditore dhe fillon ta lexojë, duke pritur gjatë gjithë kohës me durim që gruaja e tij t'i plotësojë nevojat që ka. Ndërkohë, gruaja lihet që të merret me detyrën e larjes së fëmijëve para se t'i verë në shtrat për të fjetur, dhe vetëm më pas ajo mund të fokusohet te darka. Por në situata të tilla, durimi duhet të jetë aktiv. Durimi përfshin gjithashtu edhe ndihmën që mund t'jepni gruas së ngarkuar me punë, ose duke ndihmuar me fëmijët, ose duke përveshur mangët dhe duke filluar të përgatisni darkën. Bashkëshort, mos harroni, ju mund të keni pasur një ditë të lodhshme, por edhe gruaja juaj mund të ketë pasur një ditë të lodhshme gjithashtu. E njëjta gjë gjen zbatim për gratë që punojnë natyrisht, dhe parimi është ende më i përshtatshëm në familjet ku të dy partnerët janë të punësuar me rrogë. Megjithatë, durim nuk do të thot pranim verbërisht. Çfarë dua të them me këtë? Ta bësh mizën buall, ose ta acarohesh, apo të gjesh faje vazhdimisht te partneri juaj, sidomos për gjëra të vogla, është një rrezik që duhet shmangur. Por refuzimi për të qenë sinqert me veten apo me partnerin është po kaq i rrezikshëm, sidomos nëse çështjet në fjalë janë të rëndësishme. Tek fjalët e Urta kapitulli 27 vargu 6 ne lexojmë: "Besnike janë plagët e një shoku." John Angel Jamesi shprehet kështu: "Dashuria nuk na ndalon, por faktikisht kërkon që ne të vëmë në dukje mënyrë të ndërsjellët fajet tona." Siç e përmenda më lart, kjo duhet bërë me kujdes dhe sigurisht pa e lënduar tjetrin. Po të dëgjojmë fjalët e apostullit Paul mbi këtë temë, ne duhet ta themi të vërtetën me dashuri. Pastorët dhe këshilltarët e krishterë përballen shpesh me situata të tilla ku çiftet kanë fshehur, mohuar, shfaqsuar ose justifikuar vështirësitë dhe fajet për vite të tëra. Për vite të tëra, ata e kanë fshehur të vërtetën për atë se si janë ndjerë. Ata thonë gjëra të tilla si: "Kjo ishte vetëm një gjë e vogël. Kjo nuk më shqetëson vërtet. Fjalët e tij janë më të këqija se sa kafshimi i tij, e të tjera e të tjera." Por më në fund, ata arrinë në kufirin dhe nuk mund të durojnë më gjatë. Pastaj, për shkak të acarimit, të lëndimit apo dëshpërimit, ata shpërthejnë. Mënyra e Perëndis është që të merret me dhelprat e vogla, ndërkohë që ato shfaqen. Thuajeni të vërtetën me dashuri dhe ndihmojeni partnerin tuaj që të merret në mënyrë konstruktive dhe të urtë me fajet e veta. Në këtë pikë, më lejoni që të kualifikoj atë që sapo kam thënë me një këshill të vogël. Çiftet nuk duhet të vënë në dukje fajet e tjetrit në zemërim e sipër, dhe as nuk duhet të vënë në dukje fajet e partnerit në publik, edhe nëse ato faje lindin në publik. Dashuria është e duruar, dhe si që thot predikuesi në librin e predikuesit kapitulli 2 vargu 7, ka një kohë për të eshtur dhe një kohë për të folur. Prisni derisa ju të dy të jeni në vetminë e shtëpisë suaj dhe pastaj flisni hapur për gjëra të tilla. Mos harroni se arsyeja pse i vini në dukje gjërat e pahishme të tjetrit
është që të sigurojni që ndjesa të kërkohet dhe falja të jepet. Kjo nuk duhet jetë kurrë si një hakmarje ose si barazim rezultati. Është gjithashtu e rëndësishme që të mësoni ta falni partnerin tuaj për ato gjërat e pahishme që ju e keni vështirë t'i anashkaloni. Mos bëni gabim që thjesht të mendoni se mund ta lini këtë çështje prapa krave, nëse në fakt ajo vazhdon t'ju shqetësojë. Trajtojni çdo çështje haptazi dhe ndershmërisht me partnerin. Tregohuni të duruar në përpjekjet për të zbuluar se partneri juaj u soll në atë mënyrë. Bisedoni me njëri tjetrin dhe të paktën përpiquni të kuptoni këndvështrimin e partnerit edhe nëse nuk jeni dakord me të. Kjo e gjitha ndihmon në dhënien e një përgjigje të duruar nga ana e vet, e cila do të çojë në një kuptim më të qartë edhe në aftësinë për të vendosur çështjen prapa krave, ose nëse është e nevojshme, falja mund të kërkohet dhe të jepet përpara se një problem i vogël të ketë kohë për të kaluar në diçka më të madhe. Gjithashtu, ushtroni urtësinë në përzgjedhjen e fajeve për të cilat doni të bisedoni. Jo çdo gjë e vogël e pahishme duhet vënë në dukje gjatë gjithkohës. Fjalët e urta kapitulli 19 vargu 11 na tregon se mençuria e bën njeriu të mos rrëmbehet shpejt nga zemërimi, dhe është në lavdinë e tij, ti ka përcej fyerjet. Do të ketë shumë raste, sidomos në martesë, kur është me mend që ta anashkalohet një fyerje. Madje, kjo është e vërtet për jetën në përgjithësi. Sa më shumë grindje mund të bëhen të panevojshme dhe sa shumë lëndime mund të shmangin nëse fëmijët e perëndis do t'i anashkalonin në disa raste fyerjet e vogla. Jini të duruar me njëri tjetrin. Mësoni të anashkaloni gjërat e vogla e të pahishme. Mbani barrët e njëri tjetrit. Përgjegjësia jone fundit reciproke për burrat dhe gratë gjendet e Galatasit kapitulli 6 vargu 2, ku apostulli Paul shkruan: Mbani barrët e njëri tjetrit dhe kështu do të përmbushni ligjin e Krishtit. Kjo që apostulli Paul ka shkruar këtu mund të merret si referencë specifike për vargjet direkt më sipër. Domethënë, ne duhet të tregojmë dëmshurinë tonë ndaj atyre që janë të rënduar nga mëkati, duke e kuptuar se edhe ne mund të mëkatojmë gjithashtu. Në mënyrë më të përgjithshme, kjo mund të shihet thjesht si një këshill për të qenë më të kujdesshëm për nevojat dhe barrët e veçanta të njëri tjetrit dhe për të qenë gjithnjë të gatshëm për t'i ndihmuar vëllezrit dhe motrat tona kur i shohim ata në nevojë. E aplikuar në mënyrë më specifike te burrat dhe gratë, ka shumë zbatime praktike për këtë parim. Për shembull, burrat dhe gratë duhet të ndjenë se ata mund të flasin lirshëm me njëri tjetrin për të gjitha frikrat dhe shqetësimet e tyre. Shumë burra që duan të mbrojnë gratë e tyre nga shqetësimet e panevojshme, i mbajnë problemet të fshehura prej tyre. Megjithatë, gratë janë shumë intuitive. Ato e dinë kur diçka nuk po shkon siç duhet. Prandaj burra, mos u përpiqni që t'i fshihni frikrat tuaja nga gratë. Mos harroni se gruaja juaj është shoqja më e ngushtë dhe ndihmësja që Perëndia ju ka dhënë. Bisedoni me të, kërkoni këshillën dhe ngushëllimin e saj. Sa për gratë, duke ditur se shpesh burrat janë të prirur që t'i mbajnë probleme të mbyllura për brenda, duhet të inkurajojmë burrin që të flasë lirshëm për shqetësimet dhe frikrat e tij. Siç shprehet John Angel Jamesi, nëse ajo nuk mund të këshilloj, ajo mund të ngushëlloj. Nëse ajo nuk mund të lehtësoj shqetësimet e ti, ajo mund të ndihmoj për t'i mbajtur ato. Nëse ajo nuk mund të ofroj urtësi, ajo mund të paraqes çështjen para Perëndis, burimit të urtësis. Në të njëjtën mënyrë, burrat duhet të dëgjojnë shqetësimet e grave të tyre. Sa gra dhe nëna të reja, pasi kanë punuar shumë gjithë ditën, kanë nevojë për dikë që t'i dëgjojë? Kjo është e gjitha. Ato thjesht kanë nevojë për dikë që është i gatshëm t'i dëgjojë. Shumë shpesh, gratë vetëm duan dikë që t'u kushtojë vëmendje atyre kur ato flasin për ngjarjet apo vështirësitë e ditës.
Në librin e ti, burrat janë nga Marsi, grat janë nga Venusi, John Gray thot këtë. Shumë herë, një grua thjesht do që të ndajë ndjenjat për ditën që ka kaluar dhe burri i saj, duke menduar se po e ndihmon, e ndërpret atë duke i ofruar një varkë të gjatë zgjidhjesh për problemet e saj. Ideja që John Gray do t'i jap është se burrat shpesh bëjnë gabimin e përpjekjes për të ndryshuar mënyrën se si ndihen gratë, duke ofruar zgjidhje për problemet e tyre, kur në fakt, gjithçka që ajo do, është që burri i saj ta dëgjojë. Çfarëdo që mund të mendoni për vëzhgimet e John Grayt, Jakobi na tregon tek Jakobi kapitulli 1 vargu 19. Çdo njeri të jetë i shpejt në të dëgjuar dhe i ngadalshëm në të folur. Mbani barrët e njëri tjetrit, thjesht duke dëgjuar me vëmendje ato që partneri juaj ka për të thënë dhe pastaj shtrojeni çështjen para Perëndisë në lutje. Shumë më tepër mund të thuhet për këtë çështje të përgjegjësive reciproke mes burrave dhe grave. Fakti se të dy partnerët kanë detyrime për të realizuar dhe përgjegjësi për të përmbushur ndaj njëri tjetrit është shumë e qartë nga shkrimet. Megjithatë, gjëja interesante është se detyrimet dhe përgjegjësitë që Perëndia i parashtron në Bibël nuk janë të rënda për të mbajtur. Në fakt, ato duhet të jenë një kënaqësi dhe faktikisht na ndihmojnë për të ndërtuar martesa të forta, të bukura dhe plot me dashuri. Çfarë mund të kërkojmë më tepër? Pyetje për diskutim. Çfarë kuptoni ju me përgjegjësitë të përbashkëta? Lexoni letra e parë e Korintasve kapitulli 13, vargjet 1 deri në 8. Bëni një listë atributeve të ndryshme të dashurisë të përmendura në këtë pasazh. Diskutoni zbatimet praktike të secilit atribut brenda kontekstit të martesës. Lexoni Efesianëve kapitulli 5 vargu 33 dhe letra e parë e Pietrit kapitulli 3 vargu 7. Çfarë na mësojnë këto pasazhe rreth respektit të ndërsjellët në kontekstin e martesës? Bëni një listë të shkurtër të mënyrave në të cilat bashkëshortët dhe bashkëshortet mund të kërkojnë të fitojnë respektin e njëri tjetrit. Diskutoni. Komenti i Matthew Henryt. Atyre që u pëlqen të enden, e lënë të pabërë punën në shtëpinë e tyre. Si pas jush, çfarë mund të konsiderohet si kohë cilësore? Lexoni nga letra e parë e Korintasve kapitulli 13 vargu 4. Në çfarë mënyrash praktike mund të tregojmë partnerëve tan se dashuria është e duruar? Cili është ndryshimi kryesor mes durimit dhe pranimit të verbër? Lexoni Galatasve kapitulli 6 vargu 2. Bëni një listë aplikimeve praktike të këtij vargu. Diskutoni listën. Për reflektim personal. Reflektoni mbi gjërat e mëposhtme. Martesa është më tepër rreth përgjegjësive se sa të drejtave. Sa e përmbushin standardin biblik mendimet tuaja mbi përgjegjësitë në martesë? Në çfarë mënyrash mund të kërkoni që të fitoni respektin e partnerit tuaj?